Zoti Braho, sapo ka përfunduar seanca për kërkesën që ish deputeti demokrat Ervin Salianji ka bërë për lirimin me kusht për pretendimin se ka përmbushur 2/3 e dënimit. Çfarë u caktua sot? Sot ishte seanca parë, nuk kishte mungonte raporti i vlerësimit nga IEVP-ja Fier, kështu që u shty seanca me disa ditë për ditën e martë, në mënyrë që IEVP Fier të sjelli raportin lidhje me kërkuesin zotin Salianji. Pranishme sot ishin të gjitha palët, ishte edhe prokurori, edhe përfaqësuesi i IEVP-s Fier. Ne bëmë relatimin e kërkesës tonë, gjithë argumentet, si ato që kanë të bëjnë me elementin objektiv, pra ajo që ju thatë kalimi i kohës i 2/3-ve, si dhe për elementin subjektiv, që ai plotëson të gjitha kushtet për ta përfituar lirimin me kusht para kohe. Tani ne kemi qenë gjithmonë të idesë se ai nuk duhet të ishte fare aty, por këto kushte tashmë do duhet të bëjmë këtë kërkesë, do duhet të ecim me këtë kërkesë. Besoj do jetë dhe një seancë tjetër ose maksimumi dy seanca derisa të kemi një vendim. Mendoni se do të dalë nga burgu duke patur parasysh që dhe tentativat e mëparshme kanë qenë të dështuara? Tentativat e mëparshme ju i referoheni gjykimit në themel, ne besojmë se ai dhe atje ka qenë me të drejtë, edhe këtu është krejtësisht me të drejtën e tij dhe besoj se do jetë e suksesshme. Megjithatë, tani ne nuk bëjmë dot orakullin në proceset gjyqësore në Shqipëri, sepse historia e ka treguar këtë fakt, por besoj se është në të drejtën e tij dhe meriton tërësisht që të përfitojë nga lirimi para kohës. Keni marrë kontakt me Salianjin para se të vinit këtu në seancë? Po, kam kontakte të vazhdueshme me të dhe është patjetër që ai është për vullnetin. Cili ishte shkaku që nuk u paraqit Salianji në seancën e sotme? Nuk kishte një shkak, përderisa përfaqësohet nga avokati, ai besoj e di vetë pse nuk do të vijë. Faleminderit. Faleminderit.